Qumësht për kapuçino, kështu që do kafe normale? Shumë. Shumë. Je mali ti? Apo s'ka gojë me fol ai? Jo, faleminderit, doja vetëm kapuçino. Do flasësh edhe për malin tash. Po, direkt. Më mirë bën, se vallai s'ka gjë për të thënë ky. Direkt. S'ka gjë për të thënë ky, me thënë drejtën, kështu që bën mirë që flet për të. Oh. Se po po, po të paktën ti edhe përpiqesh të kuptosh për të, po ky prap s'kupton. Angelino. Ça t'i bëjmë? S'ke ça bën. Ça t'i bëjmë? S'ke ça bën fare. Uji që ja hedha Angelo e boni shumë atë shumë burikun, shumë faleminderit. Po s'po të nevojë, nëse ki debate, argumente, përdor. Po nëse s'ki, mos përdor si taktika, mos përdor si taktika me ai ti për debate, argumente, nuk e di domethënë. Jo, jo, dhe gjë për të kthej fillim do hongra deri në fund. Pishinën përmbys nëse flet ti për Nëse flet ti për debate dhe argumente. Bravo. Ça fitove me ato? Ça bone? A fitove diçka? A u duke më mirë? 8-5 vi ka Angelo. Bravo Gerti! Bravo Gerti! Debat ju Bravo! Jemi parazit apo? Bravo! E pash sot. Debat. Do i çik ilaç. Debat ju. Bravo Gerti! Prap mund. Do që Gerti ti me kryj punë, s'ka ma. Mundi të dy Testosteroni po maron, eh? Po? Po, po. Finisht. Ti që i kërcen burrave. Pa, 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 pa. Ra, ta, ta, ra. Magic Mike. Ra, Ti e ndërron ti je si puna ime. Po si e ke ëndër. O Stenaldo, po si ka mundësi Ti e një ke person që e ëndër, ka trajnimin personal, e ka me diplom dhe nuk dite ça i bën a, uji i akullt Ti trupit. e ke ëndër, ëndër ti je si unë. Është skiator, është gym trainer. O Stenaldo, ai e ka ëndër ti je si unë. Gjashi Gert, pse merresh me pse merresh me këto Këtë punë nuk të e marr kërcimeve tani. të burrave? Këtë nuk e marr. Ka ma thuj çik, ka ma thuj çik pse me një sekond, një sekond. Pse merresh me këto kërcime të burrave se morën? Ti nuk je. I dhunshmi, ja, i dhunshmi. Pa mane ku e pedhonën Ja, tjere, po sa si- që zanin e uli. Keni Sa problem gjysma me ata ime Ja, që e uli, me e ata uli. që kanë preferenca të tjera. I sa dhunshmi. gjysma ime. Stenaldo nuk të shkon të acarohesh. Ke problem me ata I që kanë qetë, qasje tjera i qetë, gjinore? I qetë. Ke Ky i problem me ta? kërcen burrave. Ke problem Ky i me ta? kërcen burrave Ke problem me ta? përpall. I kërcen ky I burrave. kërcen, po, po. Aty rri, aty rri. Hoqi bluzën I kërcen edhe- burrave ky. Po s'është kërcim ai herë. Edhe? Ky i kërcen Po s'është burrave. kërcim herë, janë A, poza qa si bodybuilding. problem? Qa ke ti me ata? Qa ke ti me ata njerëz që kanë një qasje tjetër? Asi gja. Ti, po I ti bën je atirje. ordiner. Ti je Fondacionit. ordiner. Qa ke ti Ja, aty ja, ja, ordiner? Ti qa ke? Ordiner. Qa ke ti që merresh me atë sport? Hajde thuaj edhe herë, thuaj edhe herë ç'am flete. Pse nuk e thuaj? dua? Pse nuk e ordiner? Pse fyen një komunitet jashtë? Me leje, Ike, ike lepurush, Ti ha? ik, ik, po duhet mbahen mend këto. Ik futa prapë, se do qash prapë prapë. Do t'i ke fytyra. ai s'ka budalliku. Pa i Krisi, ku është ai që s'le gjë pa thënë kur vjen Ç'ke këto ma lloj ju situatesh? Ore pse merreni me atë? Krisi, Krisi. Ti jo për dhunë për